Ndahet nga jeta në moshën 78 vjeçare aktori më i njohur i humorit Fadil Hasa. Fadil Hasa vuajti në javën e fundit nga një sëmundje e rëndë, ndërsa gjendja e tij u përkeqësua derisa aktori i më i njohur ndroi jetë. Homazhet për nder të Fadil Hasës do të mbahen këtë të martë në ambientin e teatrit të Durrësit. Humori shqiptar humbi një ndër emrat më të njohur të tij. Fadil Hasa është ndarë nga jeta në moshën 78 vjeçare pas një sëmundje të rëndë. Miqtë e tij të jetës dhe të skenës nuk i mbajnë dot lot. Ende të tronditur nga ky lajm, ata sillen kujtime nga rolet e humorisit më të njohur Dursak. Homazhet do zhvillohen të martën nga ora 10 deri në 11 në hollin e teatrit Aleksandër Mojsiu të Durrësit, ku Fadil Hasa kaloi pjesën më të madhe të jetës artistike, duke përcjellë përmes batutave plot humor realitetin dhe problemet e shqiptarëve. Në arkivin e hapur të Pallatit të Kulturës së Durrësit ndodhen shumë foto, dëshmi nga aktiviteti i tij artistik e pas çdo fotoje qëndron një rol dhe një histori. Në fillim të viteve 90, doli në pension të barakoshëm dhe pjesëmarrja e tij në skenë dy dekadat e fundit u reduktua për shkak të qëndrimit kritik që aktori mbante ndaj teksteve shpesh komerciale të humorit që për të ishte arti të nxjerrë në patë të pjesëve të shoqërisë. Në mendjen e publikut do të mbeten pa harruar rolet e tij si pjesë nga Dajra, Sheqeri, Tekniku Lavatriqës, skeqet e shumta si dhe rolet në kinematografi ku veçojmë ato në filmin Mao Zedun i vitit 2007, Kronikë provinciale e vitit 2009 dhe Zëvendësi i Grave në vitin 1987. Në edicionin e 13 të Festivalit Mbrëmjetar të Filmit, Fadil Hasa u shpall aktori më i mirë për rolin e Kuran Romalinit të luajtur në filmin Mao Zedun.